Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Miku infeksionist bën deklaratën befasuese, kjo që po kalojmë tani nuk është vale dytë, por... Miku mirënjohur infeksionisti Arben Bilaca ka bërë një deklaratë së fundmi mbi situatën e koronavirusit që po kalon vendi ynë. Ai ka thënë se kjo që po kaloj me koronavirusin nuk është një vale dytë, por një dalg. Kjo sepse sipas tij ishte e pritshme që pas valës së pandemisë do të kishte këtë ecuri natyrore. Kjo që po kalojmë nuk është val, pasi valën e kemi kaluar. Kjo është një dallg, ishte e pritshme sepse kështu është ecuria natyrore e një pandemie. Tani më pandemia po flet, është numri më i madh, është shtrimi më i lartë dhe sigurisht kemi më shumë njerëz që rrezikojnë jetën. Nuk është fundi, tendenca është në rritje. Nuk është për të krijuar panik, por kjo është e vërteta, ka thënë ai gjatë një interviste. Si mendoni, a do të ketë akoma rritje të numrit të infektuarve? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.